Qef. A thua, vjen vozi se. Valla, hiç po me me që qysh po vanohet. Që në herë u konë në Jugosllavet, s'ka zhëletnica, e shkoj ka din. Po sa zoti me sahat arë. Edhe u konë në si farë, sa më shke që të këtë që nësë, e kenë në hydresh. Po për ju ti po i ke vyt për Kosova po. E, që atë jesë ka pa morë të purë të Kosova, orin dorë. E, so i ka roa Agropolisi kësaj dhe Atin, Pontin, Minhen, shkej. A thuaj? U, pasha zotin. Tash e ka nolë krejt. Le le vallahi, nuk e di veç një Allah më e kërë. Se di qysh u hup rahmeti, u hup marrja, u hup njerëzia. Ja, që po bre shkon në shtëpi nuk çohet robi gjallë me mu çu në komë me thona mujte. Jo, jo. A që të gjoja nuk u hup, hin në ohër në aparat me konë çohet. E, e gjë zoti shtëpis. Oh, Jo i zoti shtëpis, po vallahi kush do që ti ka mu çu në komë se ka rahmet. S'ka la të të këna Po, shumë. po. Pasha zoti. Po. Ha. Allah i lej motër me të vetë diçka. Po mi gjurna? Allah i le ka pëdën. Në shkollë, vlla. Shkollë? Po, në shkollë. I taksirat. Allah ju një mërë pasit. Inshallah zoti trum bre bac. Aj me det haj. Shkolla me policie. Valla. Wallahi do të sillet mos janë pushim sot vikend. A, sot ko ka... O, hajde mishtri. Ora mor. Alo, valla. A je mirë? E sushi? Që mirë familje. E mirë? Mirë familje. Që sa po thon? Bashta pa lidhje që po kyç në temë që shtë se as më të përshëndet s'mujt as Në s'ko lidhje, heq. Unë më vetë personalisht. Sot ja kisha ndrru emrin Prishtinës. Që. Pasha zotin po. Qysha ke lo? Ja kisha lënë fshatrat e bashkuara të Kosovës. Ai, e pse o buë? Pse? Mirë e thamë në Prishtinë. Je. Full katonari shmush. Full, Ah. me shkelë s'po muna vetë. E, qa me bo? A u lorët ja qysh po kalon? Ja, që të ka pak. Po më të sot po shko kila e peshkut a qysha. Ai more, ki pe një euro gjys, e të na. A kishe me killë këta. Po, bohet, me sërë, shkojmë, po, me ka problem. Po sa si peshi do të më hongër për mungi jo po. Ja, nuk hojnë ta. A për me hongri kja? Po, me Ja, hongër. nuk hojnë ta. Ha, ti pasi kësi sa më mojë shpe kështu. Vesh mi mojë për qevi, po. She. Jo, më unë kishe ki me killë, shto dhe mi prej se kem do musafir vinë prezidentit. Tash t'ja fqesëm me peshk. Jo, që se do të më arqit rraf 60 kila për mungi. Ella s'mi dihesh me ta. Je, she, te po, a, kësi. E që ki tjetër përveç peshqve? Kem krokodil, kem qenë shari. Ku o krokodilë? Që kë? Ha? Që kë? Që kë krokodil, a? Që kë krokodil, që kaq? A, kjo rritën gjaku. I që ka i tjetër, E, po Si pas kanë qitë me hongër? Ja, ma, ja, së rritë më të, që. Kë, kë. Mu gjithë po më që krokodili janë 2 metra, për që në Gjakov që ka A, s'ka qitë kjo. E, kështu, këtë sërat me ngjyra së i ki? Papagolla janë ta. Që? Papagolla. E, me, ata si kimi hongra? Ha, Ja, ta për qefi janë. Qysh papagolla për qefe, mu Po, po. Veç i qetë, për qefi, për fëmi, për jeshirë, ta dhe. A duhet me blep dikush pa kafaz për shembull? Mundu, po, ka që qysh. Po qysh ko, e ku me mojt këtë hamam, këtë ikë, se të që vëzhonin? Po kemi edhe të burë, që nuk jepën. Dhe? E, Kemi edhe qenë sharit, ajo është aty burë, që janë shorit? po. Që mona me shumë me marrë. Dhe? Hajde. Që edhe kjo është qenë sharit. E, po zotri, e gari e ka para? Jo, vallaj. Që kjo që janë i shorit, ha? Po, edhe kjo është. Po ti lidhjes pas ke qysh është janë i shorit, do? Po edhe kjo rritën gjaku. Aha! Oh, bi ma gjë spital këtë ta atë qenë i shorit ta. A di që të kom gjyshit më të mirë. Gjyshin më të mirë? Në me. E dalla Ma i verzie. miri. Ma i miri? Shumë dalla verzie. E ke hetu që e ku marrë benzin pis. Si të marrë benzin ti më dënë mu gjithë. A po shkojmë që jo? Hajde, ma blini se. Në qka? Një Sony 4. 5 benzia s'dolin për Sony 4. Se? Ta blej një Milka dy çokollada, hajt bël. Po ja çu, çu del një këshër, apo më bësh migovci për mas. Për mas e për para? Për mas më e? A ka bo bre? O, her, po, ju, po, ju, po, ju. Po, po, ju. Po, ju, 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 po, ju, po, ju. A është ka bësh migovci a jo? Po, ju, her po lezet, her po nolet. Po ti që ashtu kanë qabre? Po, ju, po, ju. E që këtë? A, në sekundi. Një dita, zotri. Një dita. A një rrot? Jo, po, jo. A mojt? Se ka dole peshqit, a ki peshqit, po? Po, peshqit, kina të në lojet, veç peshka qenë nuk jem. Jam të dash peshkune. Ka po dënë ti? Po du diçka me lesh të but. Hajt ta blej edhe ata me lesh, po Allahile me çka ju shem sta peshq. Peshqit e? Po. Peshqit e marrë që pa vjesë, dhe së gjokë. Me keqapa ty? Në ty me që dhe me keqap dhe pa keqap, dhe vikend dhe vjallë porositin a i picë. Jo, ai gori në të boa. Po normal që po bëj ai gore, po me ushqim të peshqve, vëlla. O, pe du një gjallës që, që nuk le, që nuk rritë, që s'ta prish laminatit, që nuk ma prish gjumin sabah. Qa si pe du një diçka, ki më ma gjezë dhe bu. Ndaj diçka kështu që është me lesh, që është kjo zoja i butë, Po, me lesh të but. që nuk le, Po, që nuk rritë, nuk rrith, s'ta prish gjumin sabah më marrë aty më mos sjell në për ftyrë. po nuk rri në për banes atë, nuk shu, Krejt qashtu, mund për 8 mars ja ja këta që nuk i le musafir, nuk ta grith laminatin, Krejt. nga peshe që shme disa vëda, a vëdë si? Qasin, qasin. Kam një zgjidhje për juve, zoj ka me pilqy shumë. E, shu që që gjetëm se më ke lodhën. Një minut. Hajde. Jo, më kam në ke zgjidhje ti kam, qëre. Me lesh, të but, që nuk t'i leh musafirt, nuk grith, as grith ty, as ty, as ta grith laminatin, kjo as ta prish gjumin, është e butë, e mirë, që si garanci që ke lypti, ndryshe, ndryshe shons nuk, që. Ah, Me bajsh me Sa kushtoi kjo? 120 zotri po kalosin, 150 e ka çmimin, po. 120, 120. Po është bash që ashtu që është lype ti. Nuk ka Falë, fshon, nuk zotëria, ka. po një pyetje? Po bre, Gjip ca kene? sa do duhet me gjipsi? Për gjip po të bëjka. Hajde ditën e mirë, miru Ishte një pofshim. faleminderit shumë. Mirë. 120 euro, ta gjojën e që nuk le, nuk ti tut musafir, nuk ta grith laminatin. Krr, ja po ftojnë. Që me keni gjallesë. Oh, o merë dhënë edhe mua. Hajde Prishtinë, hajde. Se ecëm me herë po shkojnë. Veç edhe një 5, 6, 7, 8 vit. A punisë është mirë? Që veç edhe një 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 vit e po ecëm. Ku po shkon ti Prishtina? Prishtinë, po. A po do një euro, një euro gjysë biletë. Se një euro gjysë. Gjysë të një euro gjysë. po. A po do maska apo maskë, po do me shku në rreziku. Ama mos. Mos e le për 50 cent të bursit i prish, mushknit i prish. Hajde ana një, hajde se ecëm. Hajde. Hala, lodhe? Jo për E ti. mirë? Valla. A po shkon Prishtinë? Po po, që veç edhe një 2 3 4 5 6 7 8 vjet ecëm. A punisësh me ne? Jo, bash me ecë, që veç veç dik bushit, sa ora mushit. Po? Një euro gjysë është me moskë, një euro është pa moskë. Se një euro gjysë? Që, apo do moskën a burë, më shumë thuj tani u helmova atje pjori. Haj, ama, ama, se për 50 cent s'pe lo. Hajde se ecëm, hajde se ecëm. O ju dhashe? Jo, fort. A po shko bërë Prishtinë? Po, po. Apo do një euro, një euro gjysë, apo. Se një euro gjysë? Një euro gjysë me moskë. A din që unë duhet ojri atje. A, jo be se jo bilicit jam në stanin. O, jo, ti ko ke rastim se pas ke gole. Hajde tule për para çka. Hajde. Pse ju veç pa kanë edhe një vend aty? Super. Alo dhe shef, o shumë mirë. Po ti ti një herë më re, jo një Jo herë. me bino ku jam është. Ah, shi shi, binesin Po, ja. binec. Apo do një euro, një euro gjysë për Se një Prishtinën. euro gjysë, Allah. Një euro gjysë është me Moskë. Një euro pa Moskë. Si do me rreziku me shku më Jo, rrostin. ama mos, ama mos kam. Mos e le për 50 cent se ma me, me rëndësi janë më shkrit. Hajde dhe një sesëm, hajde. Po nisëm me herë. Si të... Hajde një, hajde një, e shkum, hajde, hajde, hajde. Po dole, era, unë jam mos vërtet, po ti vesh mi qite. Ka dhe se jam për gutë, vëlla, le të mushet ma shpejt. Unë jam këtu mi nilë me shtine, s'ki nevojë ti me bërtit o burrë se jetën bashkë me shtine. Hinë më në që aty. Po, në Po, njëri. O, si me mikrofon. Si vërtet apo? Sa vë në Prishtinë? Po, Sa? një evro është kështu, një evro gjysmë me maskë. Një euro konë gjithë vëlla. U konë një evro gjithë, po u konë, nuk e kanë hetu në duhet, tash në duhet ja valloj, që do me maskë, një evro gjysë është. Të la, më. Mos thuj tani nesër, Ta me u më dyjet, vana ta me dyjet. Dy? Po, dyjet. Se dy? Po do me famën. Ah, shi sa mirë që u kujtu dhe për femën, bë, halal kur, që shtë dhe Mi aru shnetën. Mos harroni mi hjek tani maskat kur... A, nëse shkoni të mjeku i dhëmë vena i sen. A, qashtë. Ha, da, na një secëm. Sa po bo ftoft. Ku, ku, ku. A ko dhe na një se po jecëm me herë. Shefa e lu? Jo, Po nisësh me herë? Po, ku ki me shku ti? Studime. Ku? Studime. Nuk shkon ky kambi për studime, për Prishtinë jena të shku. Po ne atje studiojmë në Prishtinë. Ha, studi, ha, Po, në kem studio. Unë me njofta këtë katunin që i kom misht, tash i Jo, thoci. Jo, jo. Po, a fole studime. A po të një evra, një evra gjysë. Se në euro gjysë? Një evra gjysë është me moskë, më mbrojt atje, po çfarë më duhet ja ojrit? Po. Për 50 cent mos e leo, po. Jo, mas pelo, ma mirë. Që? E, hajde, hajde se shkum. Shtyu me se për po, që t'ja karrikën e plastikës aty në atë. Jo ati trashit, ti tjetrit le. Ta është se pa prishnë për ditë për blej karrika. Ha, shkum, shkum. O djem, gjithë një moskat se të rrethi i smetit jena në hyjme që tash. Mos tunit aj s'ke kallzue. Oh, e këni në gjithë të tonë. E i lumi ti ku ke mësu me ndodhti. Na marum, marum, marum. Që të mësu, jo, jo, me kena marum. A da Allahe në një më. Po, si, A je këthajt, oj, zoti shpis? Po, mësiti, e, një serioz, një serioz e mësiti, se thet tani kërë kam bëllon. A je këthajt, mirë ditë. Po, hajde, hajde mi. Përshëndet. Qysh je si je? Mirë se ni. A ke mujtë? Gjova që shi. Si, që mund të ullë? Po, po, lolo, hajde vje pjesë kena. Ullu, ullu, faleminderit. Sa të snajtë që atje? Merhaba, kurbu. Po, me Allah. Si si je? Që je djali i madh ky, si ky në rënë për martesë, si është. A me jam shumë mirë. Po që shpo kalon një? Mirë dhe nam. Vjen. Që është? Ne kjo marrë pak me punë edhe pak me... Po, me po, veç po, shumë. helikopter, po, se jem të Do këtë formuar pak. Një djalë, po s'pe dia ky ai mua më thanë që është e ka një djalë Jo, në martesë. Ky valla, ky. Po mek, apo punojnë djemtë, e na e konsiloj madhe. Pasha zoti mirë dhe mirë, ky ky i molli puna me fotografi, ka pak e me tupan në përdorsma. E ky ma shumë me syhar internet, sa të gjë hiq. Në shumë. Ka bo më në gjini mek. Ja helikopter. E ka një qikë në rënd martesë, ja ka bo këgjë të vjetë. Po, ha? Edhe u bo marak në Zvicër e tojnë ata që thanë Po ka marrë mendë që një familje hareshme, një familje pa sherr. Mirë ditë. Përshëndetje. Qysh jemi? Kjo e ja madhe. Faleminderit, po s'ka Bok, s'ka. mirë. Si jeni zonjë, jeni mirë. Mirë, faleminderit. Kjo nuk gëzuja, Hajde mirë. kjo e patia. Qysh jeni zonjë? Mirë, faleminderit. Jam të bukur. Mirë, krejt rahat. Qysh po kaloni këto shofa, shumë më ndaj gjë. Allah se sa fatar. Mos e pre. Pisi po bletë cigare shtrejta në Mitrovicë, që kjo valla fatar. Ja, këtë drejtë. Vesh dorë se qika ka thonë kom qëmë kër është i hareshëm. aty. Po ka bo më në Familje gazmore, i Miku, ka ba. burr, unë jam do të më kry porosin. Po, Miku i ka të na kushtet. po, po, kena Ky marr me marr një peshqera 20 euro, 500 euro, nuk ka fytyrë. Kryesore është që mu taku djali me çikë. Djali, djali me çikën jëmë po, veç para kësjove, thanë veç u metë edhe çika me po kjerë me djalit edhe. Ma se bojë, pra ta të na bo. Veç mundësisht, a ka naj katun këtu që ka dikush emën në diktaturë këtë katun? Na një i fërtë, kështë? Unë ka. Ne me. Koha, koha, ata i njakët. Qa pa të vi? Jo, valla veç më ju ka që tamën stop stënve. Kjo pas keni rinë të prumë për Atë kom thanë që që kërës. Çfarë është muzike? Qërë më falë, zroj. Çerkoz ka kjo. Ne ne ma... Dhe më zhët më shta. Kje na vode më në se këna në zonë, shka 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 Edhe zonja i shalla rrimë për hajrë. A po rrimë? Për hajrë, rrimë, se po Po në rrimë? Qu, qu, qu. Veç pak, veç pak. Mja bo për hajrë, ha? Hajde rrimë. Hajde shalla për hajrë. Për hajrë, shalla. Faleminderit. Inshallah trashëgohet djali me nusë. Inshallah ka një gjokë. Hajde inshallah, hajde hajde. Hajde. Shikues të nderuar, ja pra erdhëm këtu te një shtëpi dhe do të marrim një intervistë për 8 marsin, të shikojmë se si e, si e festojnë këta 8 marsin, apo a, a e festojnë. Hajde pra kamera. Oj, zoti i shpis! Apo je zoja e shpis? O, hajde, hajde. Përshëndetje, hoxhë. Përshëndetje. Ë, jemi nga televizioni Hallakama. Kemi ardhur me ju pyet për festën e 8 marsit, a e festoni a, qysh e festoni a? Hallakoma? Po. Jo, hallakom të në hondë, valla, po shkë ketë greva. Ë, hoxhë, ë, dashta me ta bo një pyetje. A përlashtë najherë me grua, qysh e feston 8 marsin a? Qyre, unë e po të kallzoj. Me gru jena përla veç një herë. Qysh është e mundur kjo, hoxhë? Është e mundur se jena përla, do më thonë, para 40 vjetë e ditën e darsmes. Po? Edhe sot atë ditë e përla më jo ka shkën. Kështu që veç një herë jena përla na dhe mo, qashtu, të përla, na shka jeta që 40 vjetë të përla me të. A pasha zoti që shumë nxenë më si ndoqa që ma nxanë unët kanë nxenë. Përshëndetje, zoj! Kuku. Apet ju me radora, po veç sa ma rasën ma heret. Jo, zoj, jo, na jena prej televizionit Hallakama. Dashtë me të marrë po, intervistë për 8 marsin. Për qa? Për 8 marsin. A ta ka uru sot dikush 8 marsin? Vallohi nuk po ni mirë, edhe herë për çka? 8 marsin a ta ka uru dikush! Mos bërtet, ka dalë mos bërtet. Po a the s'po ni ingjë. O pasha zotin nuk e di çka është 8 marsi. Veç, hajde ras me nguj, ras me nguj, ka dalë? Pasha zotin të mushin qëtu penzia, me në arrit pak, me pos një dinar ma shumë për me shku bile te mjeku. Ma mirë i shkon. Qa këtë 8 marsi, 8 marsi? Për te blej lulat edhe mas mund të kurgjë heq. Me po është zotin. Që, s'ka kurgjë, ditën e mirë. Kalofshit mirë. Faleminderit shumë për intervistën. S'pi dhez. Shikues të nderuar, ja pra këtu qenka edhe një i ri, ta pyesim për 8 marsin. Përshëndetje! Përshëndetje. Ë, ku na e ke ble këto lula për 8 mars? Nonës. Po a? A don me shku me ja uru 8 marsin nanës a? Po. Ani shumë mirë. Anë që po ta uroj ti, urime 8 marsin ti. Faleminderit shumë se kërkush s'ma ka uru deri sot. Hajt, shko. Hajt, kalofsh mirë. Ruje po thehesh. Ja, qështu shkoj gjithë. Po a? Shikues të nderuar, sa interesant qenka ky djali more. Shumë i shkathët qenka.